dhe i burit tim, i cili është 18 vjeqar, me mësoj se qfar ishte knajsia e vërtet në shtrat. Përshëndetje, unë që po jë shkruaj, jam një grua e martuar. Në fillim të martese sime, ishte gjithë shka e mrekulueshme. Me burin kalonim shumë mirë se bashku. Për me njëri tjetrin dhe e krynim atë punën po thuaj se gjdo natë. Me një fjalë e plëconim njëri tjetëri në shtrat. Por gjithë shka përfundoj, kur burri im, i kuja shtetit, që të shërohej në një spital të huaj. Ai mungon të shumë në shtepi, dhe kishte raste, kur një javë nuk vinte, por edhe kur vinte, ishte shumë i lodhur nga njëse mundje që po e mundon të shumë. Ai nuk me kushton të vemen djefare. Mua gjatë kohës, që burri i këte ja shtetit në spital, mudesh që të jetoja me kunatin tim, i cili në atë ko ishte 18 vjeq. A ishte shumë ndryshe nga vëla i ti, pra ishte shumë ndryshem nga burë him. Kunati me kushton të vëmendje shumë, rinjte me mua në mbremje dhe rinjim shumë vonë duke shikuar filmat e ndryshem. A me një fjalë nuk dëshironte që të me linte vetëm, nuk donëte që unë të mërzitësha. Por në të njëjtën ko, kur burri nuk e kisha në shtepi, a i shumë herë më nga cmonë të dhe me thoshte. Sa ko ke, pa bërë atë punë në shtratë. Vëllau është i semurë dhe jam i sigurt që ai nuk ka fuqi që të të ngopi shtriheni në shtratë. Me thoshte kunati ti meriton një mashkull si onë, që mund të të kenaci në gjdo pozit kur shtrihej në shtratë. Me pyeste edhe cila pozit e pelqen me shumë e të tjera, e të tjera gjera, qëfar nuk me thoshte. Kunati e bënte këtë gjë, që të më nga smonte dhe të më bezdiste, por unë, ja këtheja me shaka, i thoja, ti je i vogël për këtë gjera. Por aj me thoshte, ndoshta i vogël jam, por këtë shkopi në mes të kembeve, e kam me të madhë se burri jëtë. Unë mund të të kënaq edhe me shumë. Unë filova duke qeshën nga këto fjalë, dhe isha una ajo që filova të nga smoja edhe me shumë. I thash, a ke guzim që ti të shtrihej në shtrat me mua dhe të me kënaqesh kështu si që thua. A mendon se mund të me kënaqesh, i thoja unë dhe u ofrova afer ti. Si pa dashje dhe pa kontrolën time, dora ime shkoj të ka i shkopi ti. Ai ishte 18 vjeqarë, filloj që të skuqej dhe të djersh por i duke shumë qartë shkopi ti që ishte fryrë bi pantalonat e tia. Kishte veshur një par pantalonat e shkurtera verore. Unë duke qeshur i thasha ti, që do të shkoj e të bëj një dosh, dhe si me shaka i thash se mund të vinte e të bënte dosh me mua. Mendoja që aj nuk doa kishte guzimin që të vinte aty në banjo, por si do qoftë, gjarit rodhen ashtu si që unë nuk i prita. Si shë thash dhe me heret, buri nuk e kisha në shtepi. Isha tërësisht e vetme, vetëm me kunatin, 18 vjeqar. Por, një kosisht, kisha shumë ko pa kryerat punën me burin tim. Buri është i se murë që gjash muaj, dhe po aqko ka që unë nuk jam shtri në shtrat me te për të kënaqur se bashku. Filoj që trupi të ma lypte të atë punën, dhe prandaj rash pre e provokimeve të kunatit tim 17 vjeqarë. Hyra në banjo për të bërat dushin, filova që të zhvishem. Leshova ujin dhe filova që të lahesha, kur nuk kaluan as edhe disa minuta e pash kunatin tim të zhveshur që erdi pran meje. Po hapte edhe deren e kabines e dushit, donë të që të hynë të brenda. Unë nuk i thash zgje, nuk e ndalova, por thjesht i ktheva bythet nga ajë i ktheva drejt shkopit e tij. Fillova që ti dridhja. Fillova që ti tundja, që ati ti, ti pëlqenin. Ai nuk mund të duronte më. I zgjat i duart dhe i kapi gjokset e mia fort. Filloi që të më kafshonte. Më kafshonte sikur të mos i kishte marr apo mos të i kishte parë kur në jetë. Ishte aq i nxehur sa që i merrte er trupi tim që në atë ko isha e lagur dhe me shampan. Por po ashtu edhe unë tashme isha shumë e nzehur, dhe duke e par, atë shkobin e ti, që me të vërtet e kishte me të madhë se të burri tim, me zi prisja që të mafuste, aty të gëzogu im. Doja që ajte ma shuan të etjen, që burri im nuk ma kishte shuar që gja muaj. Bëm dush duke e ledhatuar njëri tjetrin. A i ishte shumë i kënqëm ishte të mamë si një engjëll për mua, si lej shumë mirë dhe dinte se si të me kënajste. Ashtu të lagur si qishim, shkuam në dhomen time. Ja dhash një pëshqirë që të fshihej, për a i rinte si ingrirë, e mora pëshqirin dhe filova që t'ja fshia ato pikat e uji që i kishin betur kënatit në trupin e ti. Aty nga dalë pasi u fshime pëshqirë, a i me shtriu në shtratë dhe me shikonte në sy. U ullë nga dalë dhe filloj që të me puthë të në buzë, me puthte të me shumë afsh, si kur me kishtë të deshiruar prej shumë kohësh. Filloj nga dalë të shkonte edhe të poshtë, me puthin e qafë dhe filloj pastaj që të puthte edhe gjokësin tim. Me gjuhën ti filloj që të lepinte edhe majet i gjokësit tim, si një femi që i ishte jetur për qumësht. Ashtu, mi thithë, majet i gjokseve, dhe me në fund, u olë edhe me poshtë. E lepius të makun tim, diri sa gjuha ti, rëshqiti në lafshat e zogu tim. Unë e lashte me bënte, qëfar të dëshiron të ai, dhe brenda pak minutave, planifikoja që të merja unë situatën e dorë. Nuk me pelqenin shumë këto nëzehjet në fillim, ndoshtan nga që isha shumë e pangopur dhe nuk e kisha kryllat punen që një kohët e gjatë. Ai do nëte që të më nëzehte në fillim, por ndoja që sa me par të ndjeja shkopin e ti brenda zogut tim. Doja të merja unë situatën e dorë, prandaj edhe unë krita në këmbë dhe shtriva kunatin në shtratë. Ai me shikonte shumë i befasuar. Ja mora shkopin e ti në gojë dhe si e uritur, filova që të jathithja si e qmendur. Filoj kunati që të bërtiste nga knajsia, dhe nga që ishte i ri, vetëm 18 vjeqar, mu derdh brenda gojesime për 3 apo 4 minuta. Nuk e mbaj mend mirë, por e di që ma mbu shigojen më atë lengu në ti të trash. Dërsa edhe unë, si që një femi që ishte ai, nuk e leshoja nga goja at shkopin e tij që e kishte mjaft të stërmadh. U kthyem në pozicione të kundërta me njëri tjetrin. Kokën time e kisha në mes të shaleve të tija dhe nuk e leshoja atë shkopin nga goja, dërsa edhe ai kokën e kishte të këshale të mija. Ishim si për njëri tjetrit, dhe ai përsëri sëri filloj që të lepinte zogun tim me shumë afsh. E ndjeva që disa pika me rodhen nga zogo jem, Kisha filluar që të lagesha, për aj nuk ndalonte. Ato pika lëngu nuk e pëngonin as pak që aj të rëshqiste të gjuhën edhe me tepër dhe filoj që të mithifte edhe ato lafshat e zogu tim. Por si të qoftë pas disa minutave me në fund filoj aj që të ma fuste shkopin e ti. Aj ishte ishtë rirë në shtratë, unë isha si për ti, por jo fëtyr me fëtyrë ja kisha këthyre ati shpinën, dërsa isha ngulitur shumë mirë në atë shkopin e ti. Filoj aj që të me shkluente si të ishte i shmendur, me të vërtet që kunati me mësoj se qëfar ishte knajsia vërtet. Aj nuk dinte të, të ndalej, dërsa unë e ofendoja me fjalet duke i thënë ka bështi, i zdi të bësht ti, ti qenë ke një femi. Kështu me ndonë se mund të me kenacish, unë dua edhe me shumë i thoja unë kunatit 18 të, të vjeqar. Doja që të nëzisja atë që të më shkluente edhe me tepër. Doja që ajë të më shkluente mirë zogun tim. Doja që të hishte atë mlefin që kisha mbledhur këto gjash muaj që nuk e kisha shijuar atë punën në shtrat. Por ajë nga këto fjalë edhe më shumë më shkluente. O zot, ajë ishte bërë ujë e djersë. Ishte bërë djersë i tëri në tërë trupin e ti, dhe me pyeste nëse me kënajste apo jo. Tani unë me të dyja këmbet e rezova dhe filova që të kaleroja mbi te kaleroj si e qmendur, sepse isha unë ajo që isha me e etur për atë shkopin e ti. Shklyheshim si të qmendur, bërtisnim dhe kënaqeshim të i masë. Nëse doni një të ndigjoni të gjitha pozicionet që e kryejat punen me kunatin tim, sot e asaj dite, bëjni video like, a nëse do Mos të ju tregoj, atëherë bëjni subscribe. Të gjitha ta që duan të vazhdoj historin dhe i në fond, bëjni like videon.